Jemi në muajin mars, kemi hyrë në muajin mars. Marsi dhe prilli janë muaj që në Shqipëri vëmendjen kryesore do ta kenë tek zgjedhjet, cilat janë përgatitjet që po bëhen për zgjedhjet dhe çfarë do të ofrojë reforma zgjedhore. Ndryshe nga në zgjedhjet e 25 prillit nga ato që kemi kaluar më parë. Për diskutuar për këtë çështje me mua sot në studio është bashkuar nën komisioneria shtetërore e KQZ-së Lealba Pelinku. Faleminderit që jeni në Quo Vadis. Faleminderit për ftesën. Keni testuar identifikimin biometrik i cili do të aplikohet për herë të parë në zgjedhjet e 25 prillit në Shqipëri dhe konsiderohet risi. Të kënaqur me rezultatin? Duke pasur parasysh periudhën shumë të ngushtë, të cilën kishte në dispozicion Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të implementuar këtë projekt, i cili ndryshe nga të tjerët nuk është pilot, por është i detyrueshëm që të implementohet në masën 100%, besoj që me gojën plot duhet të themi që jemi të kënaqur për deri këtu ku kemi mbritur. Pra, kemi kryer një procedurë për përzgjedhjen e sistemit dhe pajisjeve që do të implementohej, një procedurë e cila në gjykimin tim karakterizohej nga një transparencë dhe një përpjekje shumë e madhe e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të pasur konkurrencë të gjerë, pavarësisht se vetëm një operator u paraqit. Arritëm të negocionim dhe të realizonim lidhjen e kontratës dhe jemi në fazën e implementimit. Do të ketë edhe dy testet të tjera të cilat do të realizohen, do të jenë për Tiranën, për rrethet si do të funksionojë? Në fakt, demonstrimi që u zhvillua pak ditë më parë dhe ai që parashikohet të kryhet këtë javë në KQZ dhe javën e ardhshme në Fier, janë demonstrime të cilat më tepër kanë synimin e informimit, pra të bërjes me dije të parimit të funksionimit të këtij sistemi, të pajisjes, pra të identifikimit elektronik. Pra, të gjithë kanë mundësinë të kuptojnë se në çfarë konsiston të identifikuarit në mënyrë elektronike, avantazhet që sjell kjo teknologji. Sa e shmang identifikimi biometrik votimin masiv, le të themi, apo kolektiv, që ka qenë një nga problemet që Shqipëria ka vuajtur gjatë? Ose të dyfisht, votimin e dyfisht? Në fakt, duhet kemi parasysh diçka, që kur kërkohet implementimi teknologjisë, jo vetëm në zgjedhje, por kudo, teknologjia në prokurim, teknologjia në shërbimet e ndryshme. Synimi i për cilin kërkohet implementimi i teknologjisë është jo vetëm ulja e Kosove, por mbi të gjitha është rritja e transparencës dhe integritetit të proceseve të ndryshme përkatësisht ku teknologjia implementohet. Në rastin e zgjedhjeve duhet kemi parasysh që teknologjia është kërkuar dhe tashmë e kemi fakt të parashikuar pra në kodin zgjedhor për të shmangur pikërisht problematikat e kahershme lidhur me zgjedhjet, duke përfshirë dhe atë që thoni juve, votimin e shumë fisht apo votimin familjar. Karakteristikat e vendosura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që duhet plotësonte sistemi ishin pikërisht të atilla që të parandalonin, të shmangnin votimin e shumë fisht. Pra, pajisja që neve sot kemi është e atill që pamundëson në votimin e një individi, një zgjedhësi, i cili nuk i përket asaj qendre votimi dhe kjo është e identifikueshme me sekonda, brenda pak sekondave, pra sa po zgjedhësi të paraqitet. Jep një sinjal çfarë ndodh në momentin që për ta kuptuar dhe qytetarët, ndoshta se çfarë mund të ndodhë. Parashikohet, pra, pajisja do të lëshojë një sinjal akustik dhe përveç asaj edhe nga ana vizive, Komisioni i Qendrës së Votimit e ka të mundur të identifikojë që zgjedhësi nuk i takon QV-s numër 1, por i takon QV-s numër 2 dhe e orienton zgjedhjen që t'i drejtohet qendrës së gabuar. Gjithashtu, ajo çfarë është më e rëndësishmja në fakt, është shmangja e të votuarit për herë të dytë apo të tretë. Në momentin që një zgjedhës paraqitet dhe në mënyrë të rregullt identifikohet dhe më pas voton, të dhënat e tij magazinohen në pajisje, ruhen në pajisje. Dhe kjo bën të mundur që në tentativën e ti për të votuar, pra për të paraqitur, qoftë mbas disa orësh për herë të dytë, pajisja do të lëshojë sinjalin akustik që lajmëron në mënyrë të qartë për të gjithë pranishmet tipologjinë e problemit, pra tentative dyfisht, dhe gjithashtu dhe shfaqja në ekran e të dhënave bashkë me orën se kur ka votuar ky zgjedhës. Gjithashtu, një element shumë i rëndësishëm është edhe nënshkrimi elektronik, pra nënshkrimi me anë të shenjës së gishtrinve.
i cili zëvëndëson në shkrimin tradicional, manual, pra, dhe në shkrimi cilit do t'i nënshtrohet verifikimet për të parë nëse ka pasur raste të individve të cilët kanë votuar dy herë. Pra duke bërë kryqëzimin e të dhënave, do t'arrihet që të identifikohet nëse një zgjedhës ka lënë, sepse si rregull një zgjedhës identifikohet, lë shenjën e gishtrimve dhe vazhdon, dhe në momentin që rezultojnë shenjat e këtij zgjedhësi të lëna për herë të dytë, do të thotë që çfarë ndodh me këto të dhëna? Pra pasi përfundoni gjithë procesi. Pasi përfundoni gjithë procesi, të gjitha të dhënat mblidhen dhe qëndërzohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku është edhe sistemi qendror i teknologjisë, dhe këtu kryhet pikërisht kryqëzimi i të dhënave lidhur me pra, si për, nuk ndodh automatikisht apo jo ndodh pas procesit. Verifikimi i shenjave të gishtrimve është një proces i cili kryhet a posteriori, por që nuk si thua pamundson përkundrazi e bën të mundur identifikimin e zgjedhësit i cili ka votuar dy herë dhe identifikimin, kur themi identifikimin, do të thotë emër mbi emër, Lealba ka shkuar dhe në shkelje të ligjit nga ana e komisionit qendror apo të rrethanave të caktuara nga më të paparashikueshme ka arritur që të votojë për herë të dytë, e sigurt është që ligjit nuk arrin dot që të shpëtojë. Po nëse ndonjë nga partitë politike ka pretendime të tilla, çfarë ndodh? Parashikohet procedura, mund të ngrejnë pra të paraqesin ankesa dhe kërkesat që ata shtrojnë, ku ata mund të kenë dyshime, mund t'i nënshtrohen, do t'i nënshtrohen në auditit verifikimit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me një procedurë të mirë përcaktuar. Është ndërlikuar si proces, duke qenë se është për herë të parë, është ndërlikuar për qytetarët apo është lehtësisht i zbatueshëm nga qytetarët? Dhe duhet që të ketë, le të themi, një fushatë sensibilizuese për qytetarët në të gjithë territorin e Shqipërisë për ta kuptuar se si do të funksionojë. Qytetarët duhet të ndërgjegjësohen pikërisht për këtë që sapo thash. Pra që nuk ka mundësi për të votuar në emër të dikujt tjetër, për të votuar dy herë, vota familjare kështu me radhë. Ajo çfarë i duhet qytetarit është vetëm që të paraqitet me një kartë identiteti apo me pasaportë biometrike dhe si thua lehtësia apo jo lehtësia e teknologjisë është diçka që nuk e afekton absolutisht qytetarin. Ai thjesht duhet paraqitet me kartën e identitetit apo me pasaportën. Ose me pasaportën. 2 miliard lekë të reja ka kushtuar. Është një kosto e lartë? Paraprakisht, sepse nuk vjet shumë tekstit e kjo, por duhet të vendosur në fakt, ka dy argumenta që do t'jap kundër, jo kundër, por për të mbritur të përgjigja që jo nuk është e shtrenjtë. E para, nëse kjo do t'jetë një teknologji që do të provohet si e suksesshme, do t'implementohet, pra është një teknologji e cila parashikohet të përdoret për 5 palë zgjedhje. Okay. Pra janë 5 palë zgjedhje që do të... Do t'atistojmë këtë vlerë me 5. E para, dhe ajo çfarë është e dyta apo dhe për mua më e rëndësishme është niveli me cilin kjo teknologji do të ndikoj në arritjen apo rritjen e standardeve të shumë kërkuara përsa i takon integritetit të procesit zgjedhor. Dhe besoj që kjo lloj vlere që do të realizohet, jam e bindur që justifikon vlera në fjalë. Do të thonë, shpenzohen apo keq përdorohen para në shumë sektor pa ndonjë studim fizibiliteti apo pa ndonjë produkt të prekshëm, ndërkohë që ky do të jetë në momentin që do të rezultojë i suksesshëm, do të jetë një produkt i prekshëm me një impakt të padiskutueshëm pozitiv në integritetin e zgjedhjeve. Personat që do të administrojnë pajisjen e identifikimit elektronik do të jenë anëtar të komisionit apo do të jenë persona të tjerë? Kodi zgjedhor parashikon që teknologjia do të përdoret, pra pajisjet do të përdoren nga personel i kualifikuar, i punësuar për këtë qëllim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tashmë jemi në atë fazë të vendimarrjes lidhur me këtë dhe do të jetë regulatori i cili do të përcaktojë, Komisioni Regulator, pra që do të përcaktojë se cilët do të jenë personat dhe kriteret që duhet përmbushin për përdorimin e teknologjisë. Pra do të përcaktohet. Dalemi edhe në një fazë tjetër që është shumë e rëndësishme, pra përveç identifikimit biometrik që e kemi në gjithë territorin e Shqipërisë, kemi edhe votimin, i cili do të pilotohet në disa janë të vendosura, të përcaktuara, pra cilat do të jenë zonat në të cilat përveç njësisë 8 në Tiranë?
Vendimi që ka marrë Komisioni Regulator parashikon një zonë të administrimit zgjedhor, në mos gaboj me më pak, mos ketë më shumë se 55 qendra votimi. 20% ishte? Fillimisht ishte 20%. Ishte 20%. Po pse u reduktua më pas? Po pse ngushtë të ngelur në dispozicion u pa e arsyeshme që të realizohej, sepse është shumë e rëndësishme që të realizohet, të testohet dhe të kuptohet që ja vlen që në zgjedhjet e ardhshme ta implementojmë në nivelin 100%, pra do ishte gjuna që të mos shihej se si funksionon kjo. Realisht. Dhe mjafton një zonë administrimit zgjedhor për të parë pra parimin e funksionimit të këtij sistemi. Mbetet ende në dijenin time, ende nuk është ndarë se cila do të jetë njësia, por për mua pak rëndësi ka, nga këndvështrimi im pak rëndësi ka. Rëndësishme është të kryhet procedura e prokurimit, gjë për cilën jemi në pritje, Komisioni Qendror është në pritje të miratimit të fondit për vijuar me procedurën e prokurimit, sepse jemi 55 ditë, janë shumë pak, duke pas parasysh kohën që do të kërkoj procedura e prokurimit, më pas negocimi lidhja kontratës dhe implementimit, vërtet që është zonë e vogël, pra do jetë një numër më i vogël pajisësh, por disa procese siç janë konfigurimi, programimi etj. Kërkojnë kohën e tyre, si për një, si për 100 pajisje. Ndaj, sa vjen dhe bëhet më urgjente... Sa më shumë kalon koha, aq më shumë bëhet i ngushta fati. Po këtu çfarë do të ndodhë ndryshe? Pra nga votimi tradicional që jemi mësuar deri tani? Ajo, sepse këtu jemi në fazën që ende nuk e dim se cili do të jetë sistemi që do të përzgjidhet, por dim se cilat janë kërkesat që ka miratuar Komisioni Regulator. Bëhet fjalë gjithnjë për një sistem i cili do të jetë i shkëputur për të shmangur çfarëdo lloj ndërhyrje të mundshme në rrjet, është një sistem i cili do të jetë i shkëputur nga çfarëdo lloj rrjeti komunikimi, pra jo me internet, jo online. Dhe po prapë do të realizohet votimi, pra në mënyrë elektronike zgjedh si përzgjedh në screen kandidatin partin, e konfirmon për të dytën herë, shef përmbajtjen në fletën e cila do të bjerë në koshin e fletëve të votimit, dhe me të mbyllur procesi zgjedhor në orën 7 të darkës, automatikisht momentin që pra futen të dhënat për të bërë mbylljen e sistemit, automatikisht gjenerohet rezultati në atë qendër votimi. Gjë që siç e kuptoni, më thon brenda pak ka një diferencë shumë madhe me atë që jemi mësuar dhe që do të shoh. Është e mundur në zgjedhjet e ardhshme që të bëhet në të gjithë territorin e Shqipërisë apo prapë jemi larg kësaj dite? Është e mundur, pra, nëse prandaj e thashë edhe më parë, është shumë e rëndësishme që të testohet. Pak, pra në pak qendra votimi, por të testohet. Dhe nëse rezultonë e suksesshme, pse jo në zgjedhjet e ardhshme të kishim në masë 100% votimi. Mund të ketë një kosto të lartë, ka një kosto të lartë apo është shoqëruar dhe me identifikimin është kosto e votimit dhe numrimit elektronik është më lartë se identifikimit për shkak se normalisht siç janë dy kuti duhet ajo në fakt e përshpejton shumë procedurën, ndoshta edhe një do të ishte e mjaftueshme. Po, edhe vetë karakteristikat e pajisjes janë më të ndërlikuara, është më komplekse, me kosto më të lartë se sa pajisja e identifikimit, kështu që kosto pritet të jetë më e lartë. Por e përsëris, ja vlen barashiran që për të pasur një rezultat të shpejtë edhe do me thënë të pa kontestushën, në kuptimin që hapësirat për ta kontestuar, do jenë shumë të vogla minimalise në raport me ato që farë kemi parë kontestime deri më sot. Jemi në kushtet e pandemis, një pjesë e qytetarve të cilët dyshojnë apo janë me Covid, këshillohet që të karantinohen në shtëpi 2 javë. Këta persona në 25 prill, do të kenë të drejtë të votojnë, do të votojnë, apo është e pa mundur për shkak të kohës që të realizohet si proces? Për fat të keq, jemi në aq pak në limitet, pra 55 ditë, dhe kjo do të kërkonte një kohë kuptohet më të gjerë, për të marrë të gjitha masat nga pikpamja logjistike, burime njerëzore, etj., përveç edhe pjesës së normimit të këtij aspekti të veçantë, pra të kësaj kategorie të veçantë. Kështu që me keqardhje në Për si e shoh unë, kam përshtypjen që nuk do të mund të realizohet, pra që të mundësohet votimi personave të cilët janë të karantinuar në banesat e tyre. Mund të jetë një numër që mendoni se mund të ndikonte në rezultatin e zgjedhjeve? Sa do qoftë, është për të ardhur keq që nuk do të kenë mundësinë të votojnë atë ditë. Mund të jetë numër. Nuk ka asnjë një zgjidhje. Pra, nuk ekziston asnjë zgjidhje deri në sot nuk ka, domethënë një
fillim inicin të marrjeve të masave të KQZ-së në planet ndryshme, pra dhe të normimit edhe të logjistikës etj. Në këtë drejtim. Sepse Kosova ka përshtypjen se realizoi apo aty besimi palëve politike është më i lartë se sa në Shqipëri. Këtu në çdo lloj versioni që do kishim prapë do kishim dyshime dhe do i hynim një kalvari të votave me kushte. Është edhe çështja e besimit që mungon. Megjithatë në lidhje me procesin zgjedhor në Kosovë që sapo e pam, Kosovës nuk duhet i marrim shembull vetëm këtë aspekt, pra që i dha mundësinë edhe personave të infektuar me Covid për ta ushtruar të drejtën kushtetuese të votës, por shumë aspekte të tjera që lidhen me procesin zgjedhor janë të admirueshëm në raport me procesin zgjedhor që kemi parë deri në 2019. Zëja Pelinku, dhe me qënë se jemi të pjesa tjetër jo i qytetarve tradicional që do të shkojmë për të votojnë, me votën e migrantëve, di që ka pasur thirrje të herë pasershme nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, drejtuar partive politike për të pasur fullnet për të realizuar këtë si proces. Në djenin time, duke qenë që nuk është fushë e përgjegjësisë nën komisionerit, në djenin time... Jo, vetëm për ta kuptuar, është e pa mundur komplet në 25. Në këtë fazë që jemi, duke pas parasysh edhe numrin e personave të cilët janë regjistruar, pra kanë deklaruar vendbanimin e tyret për hershëm jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe duke pas parasysh edhe nga ana tjetër, masat, garancit që duhet ofrohen, pra si ai qytetarin në Shqipëri i cili, siç e thash, shkon dhe lë shenjat e gishtrimve dhe gjitha kjo bëhet në kuadër të garancive, pra për një proces të drejtë të rregullt, e njëjta gjë duhet garantohet edhe për votuesit jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe koha në dispozicion që ka pas Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i ngritur vetëm në fillim të tetorit, duhet të në që ishte pamjaftueshme. Dhe më të në edhe numri, në fakt, në gjithë të vite, është për tartë kishë nga 2016, e sot rreth 900 persona, është një numër shumë i ullët në raport me numërin që gjithë e dinë sa i lartë është i emigrantëve. Pra, kam përshtypjen që ka pas një deficiencë në ndërgjegjësimin apo në punën që duhet të kryen të qeveria e cilës do kohë në raport me qytetarët e saj jashtë teritorit të Republikës Shqipërisë. 900.000 qytetarëve shqiptar ju ka skaduar karta e identitetit. Çfarë do të ndodhë me këta qytetarë në zgjedhjet e 25 prillit? Thirrjet vazhdueshme ka pasur edhe nga ndërkombëtarët, paisuni me kartat e reja. 900.000 dhe akoma më keq 1.2 milion pritën që t'jenë deri në 25. Shumë, është gati. Është një numër jashtëzakonisht shumë i lartë. Do të thonë, është një numër i cili për shkak të shumë arsyeve është të jetë i lartë. Dhe po të kemi parasysh që jemi në periud pandemie, po të kemi parasysh që nuk ka në një skem subvencionime, sepse duhet kemi parasysh që ka dhe kategori të personave, cilët edhe ato 15.000 lekshën e vjetër, ndoshta nuk e disponojnë, apo e përdorin për diçka tjetër më jetike. Dhe gjithashtu, periuda e pandemisë nuk mund ta mohojmë që përbën një farë deterrenti për individët cilët e shohin me frikë paraqiten në zyrat të mbipopulluara. Por ajo që duhet thënë është që e drejta e votës është një drejtë kushtetuese. Dhe në momentin që ti lindë e qytetar i Republikës së Shqipërisë, me të mbushur moshën, ti e ke të drejtën të asociuar, pra të drejtën e votës. Dhe nuk mund të ndikohet nga vlefshmëria e kartës e identitetit apo të pasaportës biometrike. Prandaj, qeveria duhet marrë gjitha masat në këtë drejtim, pra që qytetarëve të saj, për shkak të këti problemi, në mas shumë të madhe, të mos i mohojt ajo që parë është... Pra, edhe ata të cilve ju ka skaduar, mund të sugjerohet që të shkojnë për të votuar me kartë, pra të ketë një shtyrje të afatit, të vlefshmërisë kartave të identitetit, apo? Ka pasur precedent të shtyrje së afatit, për qëllim vetëm të votimit, por qeveria duhet në mënyrë më intensive të ndërgjegjësojë qytetarët që të shkojnë dhe të rinovojnë dokumentat e identifikimit, dhe gjithashtu pse jo të parashikoj dhe skema subvencionimi për këtë kategori vulnerabël të cilën përmenda. Ata kanë kohë deri në fund për të paisur me kartë identiteti për të qenë e vlefshme. Janë dhe njëtë persona që kanë skaduar edhe pasaporta, duke qenë se ka qenë, po thuaj se kanë qenë vite të afër, por janë rinë në fund. Më kanë skaduar të dyja në të njëjtën ditë dhe janë shumë raste që i kanë pranë edhe kartën identitetit dhe pasaportën. Duke pas parasysh fillimi kësaj ishte 2009 dhe paka shumë... Janë aplikuar dhe pasaportë. ...me madhi ishte edhe asve që kanë aplikuar, në 2009-2010 që kanë aplikuar,
dhe kanë aplikuar për të dyja. E kuptoj. Përmenda pak më parë ambasadoren amerikane që ka bërë thirrje qytetarëve që të paisen me karta identiteti, por në fakt ka pasur takime të shtuara të ndërkombëtarëve dhe të ambasadores amerikane dhe të ambasadorit të vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Cili është shqetësimi kryesor i ambasadorëve në takimet me ju, për sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit? Shqetësimi kryesor lidhet përveç aspekteve të procesit, të procesit zgjedhor, lidhet edhe me integritetin e kandidatëve në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kjo është e kuptueshme, arsyeja pse insistohet, vjet teksi, ka shumë duke pas parasysh përvojat e mëparshme dhe nevojën që ka Shqipëria për të përfaqësuar në mënyrë të denjë nga përfaqësues të cilët më së miri mbrojnë interesat e tyre, por në radhë të parë përmbushin ato, si thua, kriteret minimale të aspektit moral dhe ligjor. Kështu që është mëse e kuptueshme pse i mshohet kaq shumë nga ana e ambasadorëve, të cilët kanë qenë edhe në një farmase garant të procesit të dekriminalizimit në këto vitet e... Gati 5 vjet u bë nga procesi i dekriminalizimit dhe ne vazhdojmë akoma të flasim për figurat të pastra. Edhe pse ky diskutim do të jetë më shumë ndoshta javën e ardhshme kur do duhet që partitë, po është një apel për liderët e partive për të tërhequr vëmendjen. Është një apel të cilin duhet. Flasim për figurat të pastra, pra që mos kenë rekorde kriminale apo është futur edhe termi integritetit në këto zgjedhje. Që duhet të jetë, absolutisht, por që... Absolutisht që duhet të jetë, sepse mund të ketë figurat të cilët nga pikpamja ligjore, mund të jenë okej me ato çfarë parashikon ligji i dekriminalizimit, por gjithë ne jemi dëshmitarë të situash mos përmbushjes atyre rekwiziteve minimale, morale, që lidhen me integritetin e personit për të qenë përfaqësues si një zonë të caktuar. Duke parë më shumë se sa vota garanton në një zonë të caktuar, se sa më tepër çfarë do të jap në parlamentin e Shqipërisë. 25 prilli do të jetë një datë, le të themi, do të jetë ndryshe nga proceset e tjera edhe për shkak të ndryshimeve të cilat janë bërë. Parashikoni një proces që do të ofrojë më shumë garanci për qytetarët shqiptar? Kemi më shumë element pozitiv të cilat do të shtohen apo do të përfundojmë në të njëjtën histori si gjithmonë me akuza, kundër akuza dhe dyshime plot nga forcat politike dhe mos pranim të rezultatit duke u fshirë mbas asaj që na i votën votat? E di që... Kjo në fakt është një pyetje që më tepër si thua është përgjigjen e gjend tek vullneti i subjekteve politik. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin që të garantoj respektimin e çdo neni të kodit zgjedhor dhe të përmbush nevojën për të qenë apo kriterin për të qenë i pavarur dhe i paanshëm në vendimarrjen e tij, sepse nëse kështu do të funksionojë, pra do ta ushtrojë detyrën e tij si institucion që administron procesin zgjedhor, patjetër që do të japi kontributin e tij në tërësinë e procesit zgjedhor. Ndryshimet ofrojnë më shumë garanci në tërësinë ndryshimet e bëra. Të do të ngelet për të analizuar mbas 25 prillit. Mbas 25. Në gjykimin tim. E kuptoj. Nëse do të kishte, sepse në Shqipëri sa herë përfundon një proces votimi, flasim direkt për reformë zgjedhore dhe gjithmonë edhe kur realizohen kanë pjesë të pasme të cilat nuk plotësohen asnjëherë. Nëse do të kishte një marrëveshje shumë e herë, do të kishte gjëra të cilat do të ishin realizuar në këto zgjedhje që ndoshta në pamundësi kohore Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka të vështirë. Pa tjetër që kur ka marveshe, dakordësi, bëhet situash puna më e letë dhe për institucionin, në që të paktën minimalisht të mos jetë në trysnin e politikës. Kështu që pa tjetër do të kishtë ndikuar në një shfrytëzim më të mirë të kohës, të resursave dhe të vënies në vit të punës. Zonja Pelinku, faleminderit që ishit në Quo Vadis. Ashtu sikur se thash disa herë gjatë kësaj mbrëmje, do të kemi vëmendje të shtuar ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve gjithë periudhën në mars edhe në prill, sidomos edhe javën tjetër. Jeni të mirëpritur. Kemi parasysh edhe pjesa e informimit të publikut, ndërgjegjësimi për gjitha këto çështje, çfarë folëm janë shumë
te të rëndësishme, kështu që dita që vjen dhe duhet shtuar më, sa më shumë tekste si nga ana e Komisionit Qendror, por dhe nga ana e medias që ka një rol pazëvendësueshëm për për klasë. Edhe një pyetje të fundit se po ngacmohesh tani, 46 forca politike janë regjistruar, 5 prej tyre janë forca të reja. Po shikoja që janë edhe 8 kandidatë të pavarur, të cilët mund të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit. A është e vështirë për të verifikuar të gjitha figurat në kuadër të procesit të dekriminalizimit në një kohë kaq të shkurtër apo është një proces që bëhet edhe pas? Ndoshta për ta kuptuar qytetarët se si funksionon në kuadër të ligjit të dekriminalizimit, flas. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka strukturën e saj përkatëse për verifikimin e kandidatëve. Puna është, siç mund ta imagjinoni, është me intensitet të jetë lartë dhe shpresohet që t'ia dilet në kohë duke pas parasysh edhe nevojën për të bashkërenduar punën me institucionet të tjera. Ka vullnet nga institucionet e tjera në këtë? Nga, të paktën nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po. Por institucionalisht gjithë institucionet duhet të përmbushin detyrimin për sa i takon koordinimit me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për këtë proces. Faleminderit edhe njëherë që ishit në Quo Vadis. Faleminderit juve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për mbrëmjen e sotme. Ne do të takojmë sërish së bashku të hënën e ardhshme deri atëherë një javë sa më të qetë. Mirupafshim.